Ky 25 dhjetor në Betlehemin e Shenjt, aty ku besimtarët e krishterë besojnë se ka lindur Krishti, ka mbërritur pa atmosferën e zakonshme në nënhijen e kufizimeve nga pandemia e koronavirusit. Mesnata mbërriti mes lutjesh, ndërsa kishat nuk ishin parë ndonjëherë kaq të boshatisura. Meshat u ndoqën kryesisht online, por disa vende në lindjen e mesme, sikurse në Irak, festuan mes turmash. Panorama u shfaq krejt ndryshe në kontinentin e vjetër, të mbërthyer nga kufizimet veçanërisht për ditët e festave. Papa Francesku drejtoi meshën e krishtlindjes nga Bazilika e Shën Pietrit me më pak se 100 pjesëmarrës dhe vetëm një numër të vogël të kardinalëve e peshkopëve. Zakonisht marrin pjesë deri në 10.000 besimtar, përfshirë diplomatët që përfaqësojnë rreth 200 vende. Papa Francesku në fjalën e tij nënvizoi thirrjen për të hequr dorë nga lakmia dhe padrejtësitë. Krishtlindja duhet të bëjë që të gjithë reflektojmë mbi padrejtësinë tonë ndaj kaq shumë vëllezërve dhe motrave tanë, në vend që të ndjekin dëshirën për të pasur sa më shumë. Zoti erdhi mes nesh në varfëri dhe nevojë. Për të na thanë se duke u shërbyer të varfërve, ne do të tregojmë dashurinë tonë për të. Zoti gjithmonë na don me një dashuri më të madhe se sa kemi ne për veten tonë. Ky është sekreti i tij për të hyrë në zemrat tona. Edhe në rajon, Krishtlindja është festuar në shtëpi, ndërsa meshat janë ndjekur nga një numër i kufizuar klerikësh dhe besimtarësh. Liderët politik në të gjithë botën nuk i kanë kursyer mesazhet për paqe, ndihmë të ndërsjellë dhe tolerancë. Ndërkohë, kaosi është shkaktuar në portin Dover, edhe pse Franca i hapi kufit me Britaninë e Madhe, ka lënë larg familjeve qindra shoferë kamionësh, të cilët nuk mundën të mbërrinin për festë.